gjenë si të gjithve. Si që shini, sa të e më shuan nga gjumi, as kokën se kam krehur. Për s'ka gjë. Ja me lumë tërë sot, sepse është ora 7 më gjesit. Dhe, Adreli ka fjetur 12 orë eshtë. Bravo, zime! Dhe unë më bërëm fjeta herët, nuk ishte vajtë ora 9 kur rash në gjumë, sepse më dhimte shumë koka, edhe nuk do atë rja më vonë. Kështu që dhe unë fjeta. E mira është ma bëj këtë gjdo ditë këtë që të fletë 12 orë eshtë. Dhe jetë një ditë e mirë. NDA. Ju NDA-ni? Nejse, duke më si të shmanë, që këtë kryfëm. Kam bërë flokët. Ose më sakët, jam përpjekur të bëj flokët. Se di, me duke që ku nuk më shkojnë. Thjesht, bërë këtë model këshu sepse ka dalë në modë, paka shumë. Ka shumë njës që e bëjnë. Dhe pash një video në YouTube se si mund të realizoja pak a shumë, por duke marrë parasysh që kam flokët e gjata, duhen deri këtu, kur i lidh i kam shumë shkurtra dhe kur nuk i kam të lidhura i kam shumë gjata. Po, se ti më duket sikur nuk më shkojnë. Se di. Me këto këtu anësh, ndërsa po t'i kisha lidhur gjitha, ose t'i kisha lënë në mes, pëse di. Dhe më duke cikur s'më shkojnë. Ti si me ndonë, Adriel? Ha? I shkojnë mamë? Po? Edhe të rejë nuk di qatë me ndoj. Pra ata që nuk më ndjekin në Instagram, nuk e kishin pa që kisha lyrë flokët. Kështu që, po, kam lyrë flokët, i kam bërë kafë. Tani jam duke bërë drekën, avash avash. Dhe do u shqyqunin, plus që do filmoj edhe videon që si anisa ushimin Adrielit dhe qëfare ka ngrën këto 2 muaj, nga 6 muaj dhe tani 8 muaj, dhe këto video do e filmoj ose sot ose nesër e sigurt. Kam filluar të shkruaj në një blog, thjesht që mos haroj asë një gjë, sepse e di që kur vjen ajo periudha që do ushqesh bebin tënd, është e vështirë dhe do këshilla si t'ja fillosh, je pak e stresuar dhe unë kshu isha. Kur fillova ushqimin e Adrielit isha pak e shqetësuar. Kështu që këtë gjë do e filmoj sot ose nesër, varet ku kam kohë sepse ky është shefi këtu. Nëse sillet mirë mund ta filmoj sot, nëse sillet keq nesër. Por e sigurt do publikohet këtë javë. Kemi dalë dhe Adrielin e ka zonë gjumi si gjithmonë, ju e dini shumë mirë. Doja që thoja që kam biseduar me disa prej jush dhe kam parë edhe profile disa prej jush dhe jeni shumë të mira, ju falenderoj shumë për mbështetjen, për fjalët e mira. Jeni, nuk di sa të them më shumë, vërtet më bë shumë qefi. E di që në Instagram nuk është se kam shumë djekës ose në YouTube, po për mua kjo nuk është se ka rëndësi, sepse kur e nisa YouTube-in nuk mendoja se do arrija 800 subscribe. Ndoshta për disa janë pak, për mua janë shumë. Imaginoni 800 veta në një sallë. Nuk ka rëndësi sasia, sepse mund të kem shumë djekës si në Instagram ose në YouTube. Dhe në fund nuk është se persona që më ndjekin shofin kontentin tim. Dërsa këtu më pëlqen, sepse e di që persona që më ndjekin më ndjekin sepse shofin videot, u pëlqejnë dhe gjithashtu dhe në Instagram. Kështu që ju falenderoj nga zemra dhe ju uroj të gjithave më të mirën. Nëse se për një qast u preka. Kështu që vazhdojmë me videon. Kam parë një koment të një personit në një nga videot e mija duke më thonë që nuk jam e lirshme në video. Tani,
është normale që unë nuk jam me lirshme në video, duke marrë parasysh që jam një person në jetën e përditshme, jam shumë e turpshme. Në qovë se më shifni me personat të tjerë, unë jam ajo që nuk fletë, thjeshtë ri, dëgjoj, jam shumë... Pa... Jam shumë e turpshme. Është diçka e madhe për mua, duke marrë parasysh jam e turpshme. Tani, nuk e di se çfarë do të jesh e lirshme në kamerë. Sepse unë, ashtu siç po flas tani, kështu flas në jetën e përditshme. Kështu flas gjithmonë, nuk e di ç'a presin më shumë. Ndonjëherë mundohem ta ngre më shumë zërin, të më e qeshur. Po jo gjithmonë sepse është fallco. Në qovë se shifni gjithmonë një person këshu, ej, mirë se e në kanalin tim, atëherë sot do bëjmë këtë, do bëjmë atë, pas e bëra këtë, pas e qëni bëri këtë, se di mom duke të falë, so. Unë nuk është se kam eksperiencë para kamerave, dhe të jem këshu, oh, përshëndetje miqtë e mi, bla bla bla, ku di unë si pëjnë ato, është diçka e re për mua, dhe po mësoj, e di që me kohën, do jem më ndryshe, po për tani kjo jam unë. Tani unë thjesht do vazhdoj me xhiron, çuni ka 25 minuta që flet, të bëj 2 orë, të shkoj të pi kafen edhe do shihemi më vonë. A çka kam ka pranosur unë këtu sipër? Jam budalloqe. Bëja ashtu se i kot, s'ka në qëtë, duhe si qëtë. Po filmoj pra. Filmoj. Më kam gëtë su lisë. Nuk je gjithatë, duke që duhet pres flokës. Më ndimot pak të. Po i këra ndërë, më bëjë mërë me të. A, zatë. Po i orën se më dhëmë. Merë gërsharë të prija, se ajo kanë kesë, aty s'ke qaj bënë. Ikë me para pasyrë se Lenada në shqipa tjerë. Kështë vënd të lisë? Me po, pra ndaj u bëk shumë. Marla e vitë në stani, se në qojmë që të herë. Vëmë shumë koka. Në nga dhe marë shumë. Së bëjmë në kur eksperimente. A, drejt, tani që mami shpëtoj nga flokët. Do luajm pak? Hop! Baba, po të tre ty cuni? Hop! Unë po e mbyll këtu videon, sepse Adrieri nuk po rima urt. Faleminderit që pat videon time, mos harroni të bëni like dhe subscribe. Deri atë, kujdesem për veten dhe kalofshit mirë. Paçim! Thuaj paçim, zemër, paçim! Paçim!